Shikues të trokit, përshëndetje, jemi në rubrikën e ditës së premte, ku gjithmonë japim një propozim për zonjat apo zonjushat që na ndjekin. Para një javi kemi qenë me Gertën, ndërkohë që sot jemi me Olta dhe do të kemi një propozim shumë interesant për të gjitha zonjat. Olta, çfarë do na bësh sot? Kemi për të bërë një grim për mbrëmje. Është themi shumë më i rëndë se ai që do që preferojnë vajzat gjatë ditës. Do bëjmë një smokey eyes. Pra produktet duhet të jenë shumë të rëndësishme. Sa të rëndësishme? Momenti i parë që unë për shkakun përdor një krem apo një make-up që nuk është një cilësie, çfarë ndodh? Nëse e para duhet zgjedhësh llojin e lëkurës. Duke u nisur nga lëkura që është e thatë e yndyrshme, do zgjedhësh edhe fontatinën. Një primer përpara. Dhe pastaj është individuale, nuk është se gjithë mund të kenë mundësi për të përdorë firma, po ti përshtaten lëkurës. Tek modelja e sot, me çfarë do të bëjmë? Do bëjmë një smoky. Vajza e ka fytyrën mikse, pak më yndyrë edhe thatë në disa zona. Do bëjmë smokin ke sytë edhe buzët të ke kushë apo të ke? Jo, besoj që apo do bëjmë vetëm pak kontur edhe jo shumë me ngjyrë. Nëse do flasim për plura, cili është ai sekreti që duhet kemi parasysh momenti që neve grimohemi tek pjesa e syve? Është baza që duhet mos jetë me yndyrë kapaku, të pastrohet, është ajo pjesa parë që të thash. Fillohet me tonalitetet e lehta dhe më pas? Pa. Po për hapja? Duhet pa tjetër sfumim. Pra duhet punuar shumë? Së mund të alësh aty edhe me ndohë se ke bërë në i gjë, se në fund nuk më bandë. Duhet sfumim gjatë gjithë kohës. Për se cilin nga tonë që do vëmë. Dhe sa ngjyra vendoset në rasin konkret? Shumë. Deri tani kam vënë 3. Vendosim për të bërë një make-up kaq të rëndë, për dark, duhet pa tjetër që të punoj me sytë edhe më pas me fontatinën. Pra fontatina është e fundit që vendoset? Sepse pluri, si që duket, ja bie poshtë. Kështu që nëse do e këshim vënë atë make-upin, do ishte... Nëse kisha simpler, do e bënim prapë, asës del pastor. Tani jemi duke vendosur pjesën e panelit, ë? Shumë interesant, sepse ne vim mësuar që panelin ta shohim atë panelin klasik, ndërkohë që ti duke përdorur edhe furçën edhe kremin e Po, një make-up në shtëpi nuk besoj që gocat, vajzat, zonjat mund ta përdorin. I merr shumë kohë. Realizimi i panelit në këtë formë. Është ai tradicionali që është si rimeli, është
Më i thjesht. Është më i lehtë për të përdorur për të krijuar vije. Po, po. Vije. Në momentin që realizohet vija e panelit, sa duhet të dali vija jashtë syrit apo duhet të ecësh me formën e syrit, sepse herë pas herë shohim vajza që zgjasë më shumë se ç'duhet dhe ngjan shumë shumë tuar ajo vija e panelit. Paneli ka të sekretin e vet, si duhet të jetë. Kemi disa lloje. Është për smoki, është duhet një panel i trash, relativisht, jo shumë, deri në kockën e syrit. Pastaj në një përditshmëri mund të bësh një panel të trash. Paneli është i bukur, por duhet të dish edhe ta realizosh. Jo çdo sy mund të kërkojë një panel të holl, po jo çdo sy mund të kërkojë një panel të trash. Të trash. Pra, ket, është edhe forma sekretet e veta. Është forma që e vendos se cili është i duhuri. Për shumë një sy i madh, kërkon një panel të holl apo nuk? Varet. Një sy i madh i shkon shumë një paneli trash, sidomos për darka, po gjatë ditës mendoj jo. Me këtë paneli e s'mund dalim për para dite. Tani jemi duke vendosur qerpikët që është një procedurë shumë e rëndësishme për pjesën e syrit. Po, duhet patjetër t'i vendosim ashtu siç ajo ka qerpikët e vet. Sepse nëse do e vëmë poshtë apo më lart, çish ka prishet. E kuptoj. Okej. Okay. Duhet edhe një ngjitës shumë. Ngjitës shumë e mirë. Pasi mbaruam me realizimin e lyerjes së syve, tani do të kalojmë tek pjesa tjetër, tek vendosja e fondatintës. Po. Para se të vëmë fondatinën, do vëmë një primer. Që shërben për mbylljen e poreve dhe fondatina qëndroj më mirë dhe më gjatë. Pastrimin poshtë syve me concealer. Tani jemi tek pjesa e buzëve dhe ke vendosur që të bëjmë konturimin me një laps ngjyrnut. Thank you.
ishte propozimi I ditës së sotme, një grim shumë I bukur, pjesa e syve është shumë e theksuar, e kemi realizuar tek modeli ajo që është bërë një yll I vërtet. Shumë faleminderit. Shumë të lumshim duart. Faleminderit. Ne do shihemi të premten tjetër. Faleminderit. Përpafshim.